Në muzeun e qytetit të Pogradecit u paraqitën për herë të parë për publikun fotografi, dokumenta, imazhe dhe libra origjinal të shkollës së parë shqipe të këtij qyteti në 137 vjetorin e hapjes së saj. Për të rrëfyer atë rrugtim të mundimshëm që shkolla shqipe ka patur në zonën e Pogradecit, duke filluar me shkollën e parë shqipe që këtë vit festohet në për vjetorin e vet 137 dhe duke vijuar me shkollat të cilat u çelën gjatë periudhës të okupimin francez të themit Pogradecit gjatë luftës së parë botërore. Autori ekspozitës është historiani Niko Kotheria, i cili thotë se materialet e paraqitura janë nga fondi i tij personal si koleksionist dhe studiues i historisë. Publiku ka përcjell me interes paraqitjen e të gjitha fakteve që dëshmojnë përpjekjet e patriotëve për hapjen e shkollës shqipe në Pogradec nga Koço Sotiri dhe shkollën e Vashave nga Persefoni Treni e të tjerë. Është një ekspozitë e cila përmban vlera unikale, siç mund të jetë për shembull një letër autograf e Koço Sotirit, që është emëluesi i shkollës të parë shqipe të Pogradecit, pra 14 marsin e vitit 1887, njëkohësisht përmes stendave me materialet origjinale, por njëkohësisht dhe përmes stendave të tjera të cilat vinë në formatin e tyre të stampuar, vinë dhe personazhe të cilët para viteve 90 themi kanë qenë të censuruar për arsye të politikës të asaj kohe, siç mund të jetë për shembull figura e mësuesit luftëtarit, eruditit, përkthyesit, gazetarit të shquar Mjal Ballkameni, që ka themeluar themi dhe shkollën e parë shqipe të natës në Shqipëri, në qytetin e Pogradecit, dhe njëkohësisht një personazh tjetër interesant siç është Xhevat Korça, që kanë dhënë kontributin e tyre për sa i përket ngritjes të arsimit në qytetin e Pogradecit. Ekspozita ndër të tjera ka qenë dhe një homazh për Lazgush Pogradecin, për punën e tij hulumtuese për sa i përket dokumentimit dhe mbledhjes së fakteve rreth shkollës së parë shqipe në Pogradec.